U konsiderua groja me vjetër në Rusi, vdes 123 vjeçarja. Tanzilia Bisembejeva e konsideruar si groja me vjetër në Rusi ka vdekur në moshën 123 vjeç. Agjensit ruse të lajmeve kanë cituar familjarët e saj dhe zyrtarët lokal më 30 tetor të kenë thënë se ajo ka vdekur javën e kaluar dhe është varosur më 26 tetor në fshatin e saj, në afërsi të kufirit me Rusin dhe Kazakistanit. Dokumentat zyrtare thonë se ajo është me etni kazake dhe ka lindur në 14 mars të vitit 1896. Ajo ka pasur 3 djem, 10 nipër, 13 stërnipër dhe 2 stërstërnipër. Në 2016-ën, Bisembejeva është tuar zyrtarisht në librin rus të rekordeve botërore si personi më i vjetër në botë. Mirpo ai pretendim nuk është konfirmuar kurrë nga subjektet ndërkombëtare.